Partia konservatore në Britani zgjodhi kemi Badenok si lider në sajtë të re duke bërë atë gruan e parë me njërë që u dhe një parti të madhe britanike. Badenok më poshti në garë liqë vënd si në rival Robert Gjenerik dhe do të pasoj në këtë detyr Rishi Sunak. Badenok tani do të përbalet me svide e rindërtimi të partis pas përqarjeve dhe skandaleve. Në fjelimin e fitores, ajo e vuri theksin të këmbajtja e laborizve për gjegjes për përgatitjen për zjedet e ardhshme është fakt që ne kemi bërë gabime dhe është fakt që lampazorë pasdore standartet. Më par, Badenok është përbalur me kritika për komente dhe saj si jo të gjitha kulturat vlej dhe se pagesa për amsin është e tepërt. Në një postim në rjetin X, kreministri Kej Starmer e euroja të duke thënë se kjo është një moment krenarie për Britaninë.